Në vjetor të 2024-s pritet të përfundoj aeroporti i Vlorës. Këtë e ka bërë të ditur Ministre e Infrastrukturës e Belinda Balluku, gjatë inspektimit të punës me Kryeministrin Edi Rama. Me shumë optimizëm. Po ky fizikisht mbaron në... Fizikisht me ndojmë në djeshtën e... Tani që të jemi brënda afateve, ne do mundohemi të ambyllim në djetor, pra si tani një vit, në djetor të 2024 për t'i dhënë mundësinë e certifikimit të fundit gjithë pjesës tjetër. Aeroporti Vlorës nuk do t'jetë vetëm e një funksion. Synimi i qeverisë është që aty të bëhet edhe Akademia e Aviacionit Civil. Si pas Ballukut, në të do të ofrohen mësime për profesionet të ndryshme, nga menaxhimi i tokës dhe i fluturimeve, e me synim të krijimi akademisë së pilotëve. Që do kemi dy risi, një akademi totalisht të re, që ka të bëj me të gjithë llojet e profesioneve që përfshin aviacionin civil. Pra nga mirëmbajtja e avionëve që ndahen në teknik apo inxhinier avionics, që është diçka që po e parashikojmë dhe në kurrikulën e Universitetit Politeknik Tiranës, por nga ana tjetër edhe të gjitha profesionet e tjera, siç është menaxhimi i groundit, pra i tokës, menaxhimi i fluturimeve, siç janë stuartët apo edhe profesionet e tjera me shpresën që dikur do të kemi dhe një akademi pilotësh. Pritshmëritë e qeverisë janë që në vitin e parë të funksionimit të kësaj porte, të ketë rreth 1 milion udhëtar. Është e sigurt që në vitin e parë ne do të kemi më shumë se 1 milion pasagjerë, do me thënë vetëm në Vlorë, pra dhe i referohemi periudës nga marsi 2025 dhe në vazhdim. Projekti për ndërtimin e aeroportit të Vlorës ka nisur në maj të vitit 2023, ndërkohë që punimet parashikohet të zgjasin 16 muaj. Lidhur me këtë projekt, ka patur mjaft kundërshtim nga shoqëria civile, ku edhe Konventa për ruajtjen e jetës së egër në Europë kërkoi zyrtarisht ndërprerjen e punimeve të aeroportit që ndodhen pranë lagunës Vjos Nart.